Katërputrashët janë një vend shumë të rëndësishëm në jetën dhe në zemrën tonë. Pa ato, shtëpia jo nuk do të ishte asnjëherë e njëjtë. Keni vendosur që të merrni edhe ju një katërputrashë në shtëpi. Së bashku me trajnerin e shenjve, Ilir Ballën, ne do të bëjmë një analizë sa më të thellë se kush përshtatet me ju, me tipin tuaj apo me ambientin në të cilin ju jetoni. Ilir, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, Ilir, kemi vënë në re kohët e fundit se çdo familje ka shumë të domosdoshme praninë e një katërputroshi pranë xhirit të vet. Cili është sugjerimi juaj? Çfarë duhet të marri përbaz një familje përpara se të vendosni për marrjen e një vendimi të tillë? Është vërtet, mbajtja një katërputroshi në familje sot është bërë trend. Kështu të gjitha familjet që dëshirojnë të kenë një qen në shtëpi, në radhë të parë duhet të pyesin veten për shumë gjëra. E para do të pyesin çfarë race po kërkon, në cila është raca më e përshtatshme për atë familje. Jo të gjitha familjet kërkojnë një tonë racë, kështu që në bazë të kushteve të jetesës, secili zgjedh ose gustove që kanë, secili zgjedh racën që dëshiron. Normalisht besoj se dhe ambienti familjes në cilën jeton ndikon në këtë aspekt. Sigurisht, është baza e çdo gjëje. Në përgjithësi varet nga kushtet e jetesës së familjes që dëshiron qeni dhe dëshirat që kanë për racat e caktuara që kanë vetë njerëzit. Po marrim shembull pjesën e kryeqytetit. Normalisht kemi të bëjmë domethënë me shumë apartamente, jo të gjithë kanë luksin që të jetojnë nëpër vila. Çfarë sugjeroni ju në apartamentet? Pak a shumë dihet edhe se sa janë metrat katror. Çfarë sugjeroni, cila do të ishte më e përshtatshmja? Po, sugjerimet janë nga më të ndryshmet. Në Tiranë, majë sa shikojmë, në përgjithësi dominojnë ato që kanë në apartamente, dominojnë racat e vogla qenve, të cilat duan më pak për kujdesje, më pak lëvizje, lëvizshmëri, sepse sa më i madh të jetë raca e qenit, aq më shumë kërkon ecje, aq më shumë kërkon lëvizje, që janë nevoja që qeni i duan në rritjen e tij. Në bazë të kushteve, të jetesës, secili zgjidh racën që don. Në raste ku njerëzit nuk duan shumë të lodhen, e kjo pjesa e trajnimit, e mbajtjes, pse zgjidhen raca që janë shumë sociale me njerëzit, shumë sociale në shumë më pak problematike në rritje, gjatë jetës edhe nuk kanë shumë probleme shëndetësore, probleme... Pra juve po më thoni që ndikon raca, do me thënë pjesën e thithjes trajnimeve, të ushtrimeve, apo... Ndikon me të vërtet shumë. Atëherë, racat janë nga më të ndryshmet, por ajo që zakonisht për trajnerët janë disa raca që janë dhe më të leta në trajnim. E tillë është Golden Retriever që kemi, Labradori, është Malinoja, është Pastori Gjerman, Shepard, German Shepard që... Në mos gaboj edhe qendër policisë. Janë qendër policisë, po. Ilir, po më tregoni që pastorët janë raca që cithin më shpejt. Normalisht, jam kurioze sërish, nuk e di, jam shumë kurioze në lidhje me këto tema, jam kurioze të di sërish pse zgjedhja ju është një shenjë tillë. Një racë krejtësisht ndryshe. Në parametrat që ka një Golden Retriever, në përgjithësi është qenë që kupton shpejt, rritet, ambientohet shpejt me ambientin ku jeton, i përshtatshëm me njerëzit, jo agresiv, kështu që për një që trajnon një qen, një racë e tillë është shumë e shumë. Po pak më përpara, sikur diskutuam që shoni varet edhe se si e trajnon. Domethënë, nëse e trajnon me atë frymë për mos të qenë agresiv, çuni besoj se bëhet. Çdo qen trajnohet. Edhe një qen në rrugë, po ta marrim, ta trajnojmë, bëhet ashtu siç dëshirojmë ne. Atëherë pse ma bëre këtë diferencimin tani që është? Po flasim gjithmonë për pjesën e qenëve që janë mënyrën si trajnohen. Për shembull, po të marrim një malinua belg që në përgjithësi është shumë i përhapur në këtë kohë që flasim. Është qenë që don shumë punë, por në momentin që ti e sjell në parametrat e duhur, pastaj ta lehtëson gjithë punën që gjatë rrugës. Por në fillimet e veta don shumë punë. Ndërsa një golden retriever don të njëjtën punë, por jo në parametrat e atij qeni. Ilir, kapin faktorët kryesor që ndikojnë në përzgjedhjen e një qeni, duke marrë parasysh, ne bashkë kemi diskutuar edhe më përpara pak a shumë. Por dua edhe për publikun që të vihet në DNI, do me thënë, të bëjmë një analizë se cili kafshi përshtatet, ku duhet, do me thënë çfarë duhet të zgjedhi, ku duhet të amarri, sepse më keni cekur edhe pjesën e fermave që jo të gjitha janë të licencuara. Atëherë, si që folëm, çdo familje duhet, para se të blej një qenë, e diskutojnë me njëri tjetrin, diskutojnë çfarë race duan, cila u përshtatet,
sa mund ta përballojnë atë lloj rrace që do marrin. Është i përshtatshëm për atë familje apo nuk është i përshtatshëm? Për këto për tilla raste duhet folur me specialistët e fushës që të orientojnë ose njerëzit që kanë pasur dikush familjar të afërm që kanë pasur dikush një rast të tillë që është përshtatshëm atë familje apo nuk është përshtatshëm atë familje. Në bazë të kushteve të jetesës së cilit përzihet raca e duhur e qenit. Racat përdesa po flasim për raca, gjithmonë do fokusohemi ke racat e pastra, po pra. Racat e pastra në Tiranë ka me shumicë, unë gjatë punës time shikoj, edhe ka njerëz që janë të interesuar për të blerë atë që duat. Te ne, po flas në Shqipëri, janë me pikatore, po themi fermat ose mbashtrusit që merren me kulturimin e racave. Si vërtetohet kjo gjë? Për këtë, kjo është shumë e thjeshtë. Çdo qen që blihet te një mbashtrus i certifikuar nga federatat përkatëse të secilit vend, kanë një dokument origjine të qenit, që është si certifikata familjare, po themi në gjuhë popullore ose pasaporta ose jo pasaporta, po certifikata familjare atij qeni. Të gjitha këto janë të regjistruara me numra përkatës, me të gjithë dokumentacionin e duhur sipas ligjeve të rregullave që nxjerrin Federata Ndërkombëtare, të cilët certifikojnë në bazë të rregullave që ato kanë çdo mbashtrues që merret në kultivimin e një rase saktuar. Pra, përfundimi shndron që një person, nëse vendoset të investojë në marrjen e një katër putroshi, i bie që duhet të shkojë në fermat më të sigurta, fermat e licencuara. Duhet të përzgjedhë racën e duhur, ai mund ta blejë këtu, mund ta blejë jashtë, mund ta blejë ku të dojë, por zakonisht kudo që shkojnë me blet, kërkojnë atë dokument që është i përshtatshëm, që ka çdo origjinë e qenit, që aty vërtetohet që ti ke blerë atë që ke kërkuar. Po në Shqipëri jam shumë kurioze të di, a ekziston laborator ku bëjnë analizat nëse raca e një qeni është e pastër apo jo? Analiza në Shqipëri bën, por jo deri në atë pikën që të bëjnë ADN të qenëve nëse është racë e pastër, por gjithmonë raca nuk ka kjo është sepse federatat në çdo vend, siç ka filluar dhe federata jonë, merret me regjistrimin e atyre që merren me mbashtrimin e racave të pastra. Kështu që janë të detyruar të regjistrojnë qen para se të bëjnë mbashtrimin, para se të bëjnë çiftzimin e qenëve, analizat e gjakut, parametrat që kërkohen, grafi, janë shumë gjëra, janë gjëra që Okej, sepse nga tema kalojmë në temë, do të thotë çdo përgjigje juaj gjithmonë më lind diplomat, më bën kurioze akoma më tepër që të pyes për diçka tjetër. Pikasë pak federatat, më thoni diçka më tepër. Federata shqiptare është nuk ka shumë që është krijuar, por po ecën me ritme shumë të shpejta. Ka filluar të organizojë dhe show të racave të pastra të qenëve. Për momentin zakonisht kanë ardhur njerëz ekspozitorë nga jashtë, por kanë filluar të regjistrohen dhe ato njerëz që kanë dokumenta të pastra, kanë dokumenta të rregullta për të regjistruar një qenë në shkollë. Besoj se kemi shumë për të folur rreth kësaj, do lëmë punën tjetër, ë? Okej. Atëherë marrim një rast tjetër. Do marrim një familje, si ta themi, për katër personash, pesë personash, ku dëgjohen. Marrim një show të përgjithshëm. Atëherë njëri do të marrë një racë caktuar qensh, tjetri e kundërshton, njëri pastaj s'është fare dakord. Si arrihet kompromisi në tilla situata? Ka dhe raste të tilla. E vetmja zgjidhje është që të gjithë duhet bien dakord për kur të sepse marrja një qeni në shtëpi do ndërroj komplet stilin e jetesës. Nuk është më ajo qetësia që mund të ishte, një person do merret. Jemi disi konfliktuar sepse neve kemi theksuar që qendër realisht ndikojnë, domethënë qetësinë shpirtërore, ndoshta ndikojnë negativisht në rrëmuj. Jo, mund nga ana shpirtërore ai do ndryshoj jeta e familjes për mirë, jo për keq. Aha, po këtë më thosh në të lirë. Ka dhe raste të tilla. Ne sugjerojmë gjithmonë, paktën unë personalisht kam pasur edhe kam sugjeruar gjithmonë që të gjeni një kompromis, sepse mbajtja një qeni në shtëpi do ndryshoj pak ritmin e shtëpisë, zakonisht ndodh për mirë. Por mund të ketë edhe pak rrëmuja të vogla deri në momentin që qeni stabilizohet, ambientohet, i vendosen sa rregulla,
kështu që pastaj çdo gjë. Sa ka duhet që një qen të përshtatet me rregullat? Un do sugjeroja në përgjithësi njerëzve që një klysh mos ta marrin më pak se 3 mosh. Për shumë arsye. E para, sepse deri në 3 mosh jeni ka kryer të gjitha vaksinimet. E para që janë të nevojshme dhe ka krijuar një lloj rritje të vogël nga shkëputja nga nëna e tij. Kështu që aty fillon pastaj jeta për atë. Atëherë është koha më e përshtatshme edhe në bazë rregullave ndërkombëtare. Më duket shumë interesante që edhe tek qenë ekzistoka kjo pjesa e tashimit me nënën në tyre. Po, sepse të gjithë ato që shesin klysht që me këtë që folëm pak më sipër, nuk ta shesin pa mosh 3 muaj. Kështu që janë të detyruar ta blesh 3 mosh. Qeni duhet të vaksinuar, ka marrë gjitha vaksinat, aty ku rritet, pranë ke ajo që siç po flasim, ke ferma që shmerren me këtë pjesë, edhe pastaj mund ta përshtaten e familjes. Herës tjetër do diskutojmë për pjesën e federatës, është diçka që dua që ti bëjmë një analizë sa më të thellë, pasi me sa ka marrë vesh nga autorja e misionit ton, në federatën tuaj që organizua këto ditët e fundit, kishte, domethënë, po merr një pjesë njerëz nga vende të ndryshme të Evropës së bashku me qendrat e tyre. Po, është vërtet, por ne kemi 2 vjet që po punojmë pa ndërprerje dhe kemi organizuar shumë show. Ky është i radhës që u bë. Kemi tjetrin masi muaj, tjetrin masi çdo muaj është nga një show. Më thotë çdo muaj, akoma më interesante, po njerëzit a kanë interes? Pak, për momentin pak, kanë filluar të interesohen, kanë filluar të regjistrohen dhe qenë të tyre që i kanë me dokumentacion të rregull, për të, sepse show të organizohen nga federata, por do t'i lem herën tjetër këtë pjesë. Po, më mirë herës tjetër. Ky emision ka për qëllim që të ndërgjegjësoj dhe të informoj familjet të cilat e kanë të nevojshme mbajtjen e një katër putroshi pranë ngjirit të tyre. Psikologe Nertila Bekteshi do të na thojë informacione të mëtejshme se si ndikon mbajtja e një kafshë shtëpiake në familje. Të gjithë më tashmë jemi mësuar me iden e kafshëve pranë, por sa e rëndësishme është kjo gjë, jo të gjithë e llogarisim apo e mendojmë gjatë. Prania një kafshë pranë na rrit më tepër nivelin e serotoninës dhe të dopaminës, gjë e cila ndihmon në uljen e depresionit dhe të ankthit. Unë do t'ua rekomandoja të gjithë prindërve që fëmijët e tyre të kishin një kafshë, sidomos kur fëmijët janë të vetëm. Pasi duke pasur një kafshë afër, ata socializohen më tepër, bëhen më të përgjegjshëm ndaj kujdesit tjetrit. Pra, nevojat e një kafshe, ata do t'i mësonin dhe do t'i ndiqnin në përputhshmëri gjë të cilën ata i bën më vetëdijshëm për situatën. Nuk do ta ndjenin kurrë mungesën e dikujt, pra nuk do të ndjenin kurrë vetminë e cila i bën ata më të tërhequr dhe më asocial. Në një farë mënyrë le të themi që kjo i socializon fëmijët. Prania një kafshe do t'i ndihmonte ata për të qenë më të hapur. Her pas here fëmijët fillojnë të flasin me objektet, me kafshët, por komunikimi me një kafsh sigurisht i ndihmon ata në të shprehur. Fëmijët autik her pas here janë fëmijë të cilët kërkojnë një vëmendje të veçantë. Ndaj do të ishte shumë e nevojshme prania një kafshe, një kafshe të cilën ata do të kujdeseshin apo do të kishin një lloj afrimiteti të veçantë. Këtë gjë sigurisht që mund ta shërbej më mirë qeni, i cili her pas here është edhe lozonjar, her pas here të rregjë vëmendjen, duket sikur kërkon një afrimitet më të madh, dhe duke pasur një interaktivitet, pikrisht ta fëmijë mund të kenë skemat e tyre më të thjeshta të veprimeve. Pra, një fëmijë autik krijon skema më të shkurtra dhe më të thjeshta të veprimtarisë sociale, duke pasur një kafsh pranë vetes tij dhe konkretisht qenin i cili është më social dhe tepër aktiv. Mosha e tretë duket se ka kaluar pas vetes situata të vështira jete apo kanë filmin e tyre, cilin e kanë tepër të vështirë për ta shkëputur. Ndaj e ndin shumë të nevojshme praninë e dikujt, por momentin që gjërat ndryshojnë, vitet kalojnë dhe jeta po ashtu ndryshon, ata ndjenë të vetmuar po si, dhe sigurisht që prania e dikujt ata do t'i gëzonte. Ndaj, jo të gjithë e bëjnë, por do të thosha që
prania e një kafshe, prania e një qeni, sigurisht ata indihmon. Indihmon për mos të ulur ritmin e jetës aktive që ata kanë pasur, apo pse jo edhe për t'i kthyer pas në kujtime, apo për t'u ndier edhe të dobishëm, për të shërbyer edhe dikujt në vazhdimësi, pra për mos pasur një shkëputje të jetës tyre, i mban më tepër aktiv, i mban më tepër të lëviz, në lëvizje të jetës. Ashtu si kurse mund të bëjnë shëtitjen, apo ushqyerjen, apo të gjitha shërbimet e një kafshe. Pra, ata do të ndiheshin përsëri të dobishëm dhe të rëndësishëm në jetën e tyre. Kafsha i shërben jo vetëm për të ndjerë rëndësim, por për të ndjerë edhe dikë afër. Në të gjitha këto cilësi kaq të mira që ne përmendëm për kafshët, unë si psikologe rekomandoj gjithmonë praninë e tyre. Është e mira që gjithë ne të kemi një kafshë në shtëpi, pasi na rrit emocionet pozitive, na ul depresionin, na jep angazhime dhe komoditetin për të pasur gjithmonë një humor të mirë.